Avokat, të ndalemi pak te vendimi që kanë marrë Shtetet Bashkuara të Amerikës për të sankcionuar kartelin e drogës Sinaloa dhe konkretisht në këtë rast disa prej bashkëpunëtorëve të këtij karteli, siç janë familja Hysa dhe midis tyre edhe luftar Hysa, i cili takoi kryeministrin Edi Rama në zyrën e këtij të fundit. A mendoni se pas kësaj lëvizje të Shtetet Bashkuara të Amerikës, Edi Rama gjendet edhe më i rrezikuar dhe nën goditjen frontale të Shtetet Bashkuara të Amerikës, dhe në këtë rast duke qenë se Donald Trump e ka luftën ndaj karteleve të drogës një nga prioritetet kryesore? Luftën e drogës, por edhe komunizmin. Të dyja shkojnë bashkë, sepse zoti Trump nuk e lën ideologjinë komuniste të bie në tokë, sepse ai do të godasë të njëjtën kohë edhe zotin George Soros, i cili besoj se jam habitur pse janë vënuar, po besoj se pak a shumë edhe George Soros do të bie patjetër në rrjetin e zotit Donald Trump. Prandaj unë mendoj që duhet brenda janarit të 2026 në janar të 2027 duhet keni parasysh që zoti Trump do të merret me luftën kundër diktaturës, luftën kundër terrorizmit, luftën kundër krimit organizuar dhe luftën kundër komunizmit. Dhe aty do të shikojmë gjëra të cilat do të jenë të paimagjinueshme për jetën tonë. Po mos harroni edhe një fakt tjetër që po tek ju e kam thënë, 69 non grata gjatë 69 ndëshkime kanë ardhur dhe po vinë. Dhe do vinë dhe do t'i shikojmë shumë shpejt. Dhe e pam edhe këtë rast. Do shikoni edhe raste të tjera, po kanë frikën që në disa raste do të dalin më shumë vonesë për shkak se do të mbahet anonimati, ashtu siç e kemi thënë që 69 nga këta do t'ju jepet letra tek personale dhe në rast se ata i shpëton edhe i del në publik do të shfaqej që janë non grata, por ne jemi koherent me atë që kemi thënë, 69 janë dhe urdhro kur i ke këta emrat, sepse mos harro faktin që në publikimi atyre thoje Albania, kupton? Pra, do të thotë që administrata ose më mirë linja e Trumpit është ajo linjë që ne kemi thënë që në fillim, nga janari 2025 po shkojmë në janar të 2026, nga janari 2026 në janar të 2027, shqyr që nuk kemi qenë bardh të dy bashk funksionar në Shqipëri dhe antar të Partisë Socialiste në aspektin e asaj që themi antar të Partisë Komuniste. Po ti marrim me radhë sa i përket vendosjes sanksioneve ndaj familjes Hysa si bashkëpunëtore e kartelit Sinaloa dhe takimi i luftar Hysës në kryeministri me Edi Ramën dhe sa rrezikohet ky i fundit në këtë rast, pra, sepse këtu ka një lidhje me kartelet e drogës, pavarësisht se Edi Rama ka dhënë një version të tij për gazetar italian, ndërkohë luftar Hysa jep një version tjetër për Bledin Fevziun në opinion se si ishin takuar midis tyre. Edhe njerë po ju them, zoti Rama ka letrën aty dhe i ka thënë gazin dhe frenat i shtyp vet, pasojet e din vet, unë të paktën do t'i jap lajmërime ose me paralajmërime dhe lajmërim dhe në fund fare do veproj. Është e drejta jote të veprosh. Tani, në rast se zoti Rama vepron ashtu siç ai don, sepse egoizmi është i tepruar, pra të gjithë njerëzit kanë egoizëm. Ky është fakt konkret. Mirë, e ne nuk mund t'ja penalizojmë në rast se ai është egoist dhe do të vazhdojmë me kokën e tij ta çojë deri në fund. Po përgjegjësia është individuale. Kjo dhe e dyta është që ai e di shumë mirë për çfarë bëhet fjalë. Dhe nuk ka pse ne t'i themi për shumë gjëra, sepse ai e di shumë mirë për arsyen dhe pse sot linja Trump bën këtë veprim kundër kësaj familje. Pra ju mendoni, ju mendoni se Shtetet Bashkuara jemi realistë nuk është kaq shumë ai në aq nivel të lartë që ka ai, si quhet ai luftar Hysa. Nuk ka kaq shumë impakt, por është mesazh zotëri. Është mesazh i qartë. Unë edhe ti dhe ai qytetari thjesht që po na ndjek thot, po lere tani çfarë mesazhe janë këto. Ore është mesazh për atë, për Ramën.
Pra, Shtetet Bashkuara të Amerikës kanë dashur t'i dërgojnë mesazh Edi Ramës duke sankcionuar pikërisht këtë person. Nuk e llogarit Shtetet e Bashkuara të Amerikës së Ramën. Linja Trump ndaj Ramës. Dëgjoj, linja Trump ka një zakon. Të ndjek, po nuk reagon. Rama ka bërë gabim, ka folur kundër Trumpit në kohën kur ai ka qenë në kandidat për president. Fitoi. Dikush do më thotë pse nuk reagoi Trumpi atëherë. Trumpi bëri një gabim që mor vetëm me politikën e brendshme amerikane dhe shumë pak me politikën e jashtme amerikane. Trumpi duke parë gabimin atëshme, tha që unë do futem përsëri, do merrem nga jashtë dhe pastaj do filloj me brenda. Dhe ju e pat shumë mirë, sa po erdhi Trump, filloi politikën e jashtme në pikat e ngrota, që kishin zjarr, bëri atë punën e tij duke i fik ato zjarret, dhe tani avash po shkon të marri atë që ne themi hakun apo më mirë hakmarrjen e tij ndaj atyre të cilët ai ka dëgjuar që e kanë nënvlerësuar. Prandaj ju duhet të dini që linja Trump po bën këtë veprim. Dhe prandaj Trumpi thotë që linja ime dua të vazhdoj me pasardhësin tim. Prandaj po bën gati zëvendës presidentit. Prandaj ju duhet të keni parasysh diçka. Familja shqiptare që u godit në këtë sankcion nuk ka ndonjë leverti të madhe për Shtetet Bashkuara të Amerikës. Jo, çështja e luftës kundër trafikut të drogës, sepse nuk i interesohet për emrat. Në këtë rast ne pyesim që Edi Rama e ka bërë mullar sa i përket çështjeve të tilla në raport me Shtetet Bashkuara të Amerikës, se ka dhe dosjen e Charles Megorigal në SBA ku korruptoi ish agentin e FBI-s. Dyshohet i dashur bardh, dyshohet që ka korruptuar, sepse përmendet 14 herë në dosje. Jo, dhe ti tani dyshohet që ka ndodhur kjo gjë. Pra ne nuk themi, edhe sikur të përmendet edhe ti edhe mua mund të përmendni nga mjes deri në darkë. Do thotë që ne kemi bërë? Jo, po prit. A kemi këtu ne institucione që të jetojnë dhe të kërkojnë të dhënat e këtij tetimi? A kemi një SPAK i cili duhet veprojë dhe jo duke zvarritur dhe duke parashkruar vepra penale? Tani këtu duhet të diskutojmë. Prandaj them, familja hysa që u godit nga sanksionet e linjës Trump kanë të bëjnë pikrisht me veprimtarinë e zotit Rama kundër Donald Trump nga 2016 në vazhdim. Nuk mund të shpreh më shumë sepse është e kohë të ripërsëris të njëjtat fjali që i kemi thënë ne. Por ti ta dish dhe opinioni publik që na ndjek dhe duke i falenderuar gjithmonë për like-et e tyre dhe komentet të bukura që bën të jashtëzakonshme, dua t'i them, ne ju themi të vërtetën, jemi koherent në atë që themi, nuk shpifim, nuk ulim njerëz, por thjesht ju kërkojmë që vigjilenca, por edhe reflektimi, edhe përpunimi i mesazhit që japim, duhet vi në favorin e familjes tuaj përpara dhe mos u bëni militant duke pasuruar familje të tjera, të cilët ju i mbani nga mjes deri në darkë me para. Dhe ndërkohë ju jetoni në varfërinë ekstreme. Kaq them. Në rast se doni, vazhdoni, jeta juaj e bëni, çfarë do shpirti. Por ne ju a themi që ju a parandalojmë këtë fenomen. Edhe një pyetje sa i përket pjesës së Edi Ramës në raport me Shtetet Bashkuara të Amerikës. Administrata Trump ai ka dërguar, po themi, atë zarfin e zi, siç ua dërgojnë liderëve të tillë autokrat në zyrë kryeministrit Edi Rama, dhe nga ana tjetër ai ka tërhequr veshin vet Altin Dumanit, por edhe SPAK-ut si institucion për të vepruar sa i përket dosjes së Charles Megorigal. Jo, t'jemi prerë këtu përsa i përket SPAK-ut, këto takime nuk kanë të bëjnë me arritjet e këto që flasin për krimin organizuar, arrestoni këtë, thjesht është një mesazh i përgjithshëm që inkurajojmë si institucion që luftoni krimin organizuar dhe korrupsionin, të vazhdoni aksionin tuaj përsa i përket luftës reale me prova dhe fakte, dhe jo statistika dhe për korrupsionin dhe për krimin organizuar që ka bërë SPAK-u vazhdimisht dhe këto 3 vitet e fundit në mënyrë të jashtëzakonshme. Zoti Dumani duke prodhuar vetëm statistika që sa të kënaqë zotin Rama që fut në burg njerëz të cilët janë pa prova,
zoti Dumani nuk ka mbështetjen e Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ky është një mashtrim publik që populli duhet të thotë që derisa u taku me amerikanët ka një mbështetje zoti Dumani, jo, amerikanët mbështesin institucionin si godinë dhe si frymëzim derisa është edhe amerikan në kuptimin e fjalive të mëdha. Dakor, po ambasada amerikane kishte nxjerrë njoftimin, një moment, ambasada amerikane kishte nxjerrë njoftimin që rifillon punën normalisht pas përfundimit të mbylljes së qeverisë dhe në foto kishte zëvendës ndihmës sekretarin amerikan të shtetit. Aty i ngeli atëre kur dha njoftimin që po mbyllim Facebookun dhe sapo erdhi e drejta për të dalë në Facebook, doli dhe tha mbështesim, tha. Dëgjoj mua tani. Tani tani një ambasador del në Facebook sikur Facebook paguhet tani. Po jo, ishte foto e Mark Fleming me Altin Dumanin. Paguën ti lek në Facebook, kur hap Facebookun për të parë. Po nuk ka lidhje ajo prapë. Jo, dëgjoj mua. Paguan ti lek, jo, po lektorën çesharake më tallin popull. Po nuk ka lidhje ajo, po thosha diçka tjetër tani. Edhe një herë po them, për punën e kësaj të Facebookut që hapet dhe mbyllur. Po jo, nuk ka lidhje Facebooku po punë. Po e di më ku e ke ti hallin te thelbi fotografisë, po le të them unë atë që dua. Çfarë dua të them? Okej. Të foto që ti pe ishte një foto tradicionale që ndodh vazhdimisht. Edhe Yuri Kim nuk thoshte goditje. Po nuk është pas simbolika ajo, se është zëvendës ndihmës sekretari amerikan i shtetit. Po Yuri Kim pinte kafe me Rion Veli e thoshte luftoni krimin organizuar dhe korrupsionin? Po. Po arrestoi Rion Veli për korrupsionin? Po. Tani ky tjetri erdhi dhe thotë, "Po ky këtë do thotë, ti mendon se ai funksionar publik amerikan do vit thotë mos luftoni krimin organizuar dhe korrupsionin?" Është absurde, s'do ndodh kur kjo gjë. Prandaj po them, lere çfarë ndodh tek përmbajtja e fotos. Tek përmbajtja e fotos është pikërisht kjo gjë. Çfarë? Kur është më u godit opozita, e përdorin foton amerikane dhe fillojnë marrin sanksione kundër opozitarëve. Edhe thënë, e bërëm këtë se e kishim Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Puf, ulet ai niveli popullit që thotë, "Ha, mo ç'a pse e bërën këta? O militar, po na erdhi ky nga jashtë këto." Pra, e kupton populli që ta hajë atë sapunin për djath, ti ngeci pastaj. Prandaj them që mos shikoni foton dhe përmbajtjen e fotos. Është kod, asnjë funksionar publik ndërkombëtar nuk do vinë të thonë këtu, "Ç'a bërat ju? Luftuat krimin organizuar, turp nuk keni." Kur nuk ndodh kjo. Prandaj po ju them, funksionarët amerikanë që vinë është një atu për këta që janë në SPAK, që fillojnë të thënë qa? Bardhin, brenda, qa? Zhllima, flet edhe ky për SPAK, brenda, qa? Korrupsion, s'ka problem. Brenda. Pra, e kupton si është situata. Sa herë vjen një funksionar dhe thot luftoni krimin organizuar, ata marrin të mëgjetë të emir, brenda. Brenda, s'ka gjë, prova pa prova s'ka problem. Mos qesh, është e vërtet, kam dosje, vlla, kam dosje dhe është e tmerrshme. Kanë fut njerëz zore pa prova, më e di ç'a, e ç'e bën bandave kriminale, do them në temën tjetër kur të kemi. E ç'e bën brenda bandave kriminale? Nuk kapi njerëz që janë të bandave, ke njerëz që kanë procedim penal, thënë merrin gjithë listën aty, shkojnë dhe arrestojnë të shtëpia dhe futeni këtu brenda. Se biznes o vlla. Biznes, statistik. Mblidhen gjithë këta Renea, kështu shkojnë bëjnë aksion, fushkruajnë nikël këtë. Ka mbaruar sapet ai me drejtësinë. Këta shkojnë e varrasin e futin burg aty. Familja nga mrapa duke e mbrojtur kështu. Të lutem, duhet të jemi serioz më. Duhet të jemi serioz më. Nuk është SPAK-u ashtu siç mendoni më. SPAK-u ka i thith situata.